Policia e Tiranës ka vënë në pranga 45 vjeçarin Gentian Gega për shkak se përndoqi për një kohë të gjatë një vajzë 23 vjeçare. ABC News mëson se 45 vjeçari i kishte hapur profile false në TikTok, Instagram dhe Facebook vajzës 23 vjeçare, duke shpërndar foto të saj dhe mesazhe denigruese për të. 23 vjeçaria ka denoncuar në polici 45 vjeçarin, i cili sipas saj e ngacmonte vazhdimisht. Ndërsa sektori i krimit kibernetik në policinë e Tiranës ka zbuluar se pas profileve false, ishte pikërisht 45 vjeçari Gentian Gega. Nga dëshmia e bërë nga vajza në polici, rezulton se ata kishin njohje prej rreth 2 vitesh, por nuk kanë pasur raporte intime mes tyre. Muajt e fundit, sipas dëshmisë së 23 vjeçares, Gentian Gega i ka kërkuar lidhje, por ajo nuk ka pranuar. Vazhdimisht 45 vjeçari shkruante mesazhe vajzës, por kjo e fundit e kishte refuzuar. Dyshohet se për shkak të këtij refuzimi, 45 vjeçari ka hapur profilet false 23 vjeçares duke denigruar në rrjetet sociale. Pas arrestimit, 45 vjeçarit ju sekuestrua edhe celulari i tij. Para policisë, ai ka pranuar se ishte pikërisht ai që i kishte hapur 3 adresat në rrjetet sociale. Materialet procedurale për këtë rast i kaluan prokurorisë, e cila po vijon hetimet e mëtejshme. Në sektorin për krimet kibernetike në policinë e Tiranës, në 6 muajt e fundit, ka pasur rreth 30 denoncime, kryesisht për mashtrime online, por edhe ngacmime në rrjetet sociale.